Një grup qytetarësh durrësak kanë hartuar një kërkesë së fundmi që ja kanë drejtuar kryeministrit të vendit, bashkisë dhe Këshillit Bashkiak Durrës, ku kërkojnë që njëra nga rrugët kryesore të qytetit, konkretisht rruga Durrësit, të mbajë emrin e artistit të mirënjohur Gulielm Radoja. Kjo nisëm është publikuar edhe në rrjetet sociale për të kërkuar mbështetjen e dashamirësve të artit dhe sa më shumë qytetarëve që kanë njohur dhe vlerësuar kontributin e aktorit Radoja, I cili u nda nga jeta në datën 5 maj si pasojë infektimit nga COVID-19. Emri Gulielm Radojës është I lidhur ngushtë me teatrin, por veçanërisht me kinematografinë. Për veprimtarinë në suksesshme artistike, ai qëndruar edhe me titullin Artisti Merituar.